Pra shikues të ndëruar, jemi kthyer në studio për të fokusuar tek rubrika që ka të bëjë me të ftuarin për ditën e sotme. Temat që duhet diskutojmë është një temë ekonomike, do të thënë konkretisht do të flasim për ekonominë në përgjithësi dhe është privilegj që të kemi të ftuar në vazhdim e personaliteteve, në fakt drejtorin e zonës së lirë ekonomike, zotri Arben Haliti. Halili, më falni, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, mirë se vjeta. Do të jalin, në fakt, e kemi si tradicionale në emision, më thëmë për para se të flasim për çështjen që ka të bëj me veprimtarin tuaj, apo me temën në cilën e kemi përzjedhur, fillimisht një letër njoftim të shkurtër në lidhje me biografinë tuaj. Do më thëmë, Arben Halili, ku lindë, ku rritë dhe ku shkolluaj? Së pari, faleminderit për ftesën. Unë jam i lindur në Shqipkovicë të Tetovës, ku edhe kam kryer shkollën fillore. Më pas kam vazhduar më njëherë edhe me shkollën e mesme, respektivisht në gjimnazin e Tetovës, nga vitin 1997 deri në vitin 2001. Pra ta ku jetë brezit asaj gjenerata të cilët nuk arritën të festojnë edhe maturën, për shkak të ngjarjeve të vitit 2001. Dhe më njëherë pas lejimit të them të lëvizjes nga Shqipkovica për në Tetov, sepse nuk arrita të regjistrohem në studime në afatin e qershorit, as në afatin e shtatorit, sepse nuk kishim të drejtën të lëvizim, jam regjistruar në tetor të vitit 2001, në Universitetin e Europës Juglindore, pra në Fakultetit të Administrim Biznesit, Dega Financë, të cilën e përfundova në poshtator të vitit 2005, dhe me njerë pas asaj, pata them fatin të mos presë shumë gjatë për punë, edhepse u deshdo me thënë të ndiqja të gjitha konkurset e mundshmen që në atë kohë dilin përmes gazetave ditore, Fakti dhe Flaka, mos gabojmë, dhe ndoshta më deshë të aplikojnë në 20-30 vendet të ndryshme që të arritë të gjej punën e parë. Punën ime e parë ka qenë në një projekt suedez. S-Farm ka qenë projekt për mbështetjen e organizatave bujqësore në Maqedoni, në të cilin kam punuar rreth 2 vite. Më pas kam vazhduar paralelisht edhe me studimet e magistraturës, po në Universitetin e Europës Juglindore dhe po në drejtimin e ekonomisë. Po, në fakt përmendëm Universitetin e Evropës Juglindore. Do më intereson pak në pika shkurtat na përshkruani periudhën tuaj të studimeve, domethënë tani këtë periudhë prej vitit 2001 deri 2005, mbresat dhe përvoja që sjell pikërisht ky universitet për studentët si puna juaj edhe njëkohësisht më intereson sado pak dallimet dhe ngjashmëritë të kohës tuaj kur keni studiuar dhe studentëve që studiojnë tani. Mund të them që kam qenë një ndër studentët me fat të cilët kemi qenë pjesëtar të brezit të parë të studentëve që kemi studiuar në atë universitet. Për vetë faktin që paraqiste një sfidë më vete, sepse ishte i pari universitet i këtij lloji, mbas edhe në Maqedoni në bazë të partneritetit ose të themi modelit të studimeve që zhvilloheshin në bazë të konceptit të studimeve bashkëkohore ose ndërkombëtare dhe i financuar po nga ndërkombëtarët, sigurisht që paraqiste sfidë më vete sepse së pari si student ballafaqoheshin për herë të parë me një metodë të re të studimit, se nuk e ke atë orar fiks nga ora 7:15 në mëngjes deri në ora 1 pasdite në mësim si në shkollën e mesme, ke një orar më fleksibil, por nga ana tjetër kishim të bënim edhe me një strukturë të profesorëve jo shumë të dëgjuar si emra për ne të kësaj hapësire, sepse kishim të bënim me një grup të shëndosh të profesorëve ndërkombëtar edhe nga Europa, por edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe besoj që menaxhmenti i asaj kohe i këtij universiteti sikur ishte më tepër i fokusuar të sjellë një plejadë të them të profesorëve të dëgjuar me ekspertizë ndërkombëtare me të vetmin qëllim që projekti i këtij universiteti të arrinte objektivat e veta dhe unë besoj që ka arritur ata objektivat të parapara. Sigurisht që është dashur ose kemi qenë të privuar në një farë forme nga mos konsumi kushtimisht tani të gjitha shërbimeve që duhej ofruar studentëve, sepse duke qenë të parë dhe projekti ishte në zhvillim, kujtohet si sot ishte vetëm një rrugë kryesore që duhej të përdorej për të futur në kampusin e universitetit, por shpesh ndodhej që të ishim me vonesë, veçanërisht gjatë dimrit, sepse nuk kishte as transport për të shkuar në universitet, dhe futeshim ku gjenim mes objekteve, domethënë rruga, rrugica dhe ndodhej që edhe balta në dimrit ta fusim në klas. Prandaj kur të futesh në kampus në anën e gjatë që janë dy rrugë më të ngushta, janë dy rrugë që s'kan qenë në projektin fillestar të kampusit, për që janë bërë si nevoja asaj që studentët i përdorin rrugët më të shkurta për të arritur në ligjërata. Gjithsesi që me që vazhdova edhe magistraturën aty, ishte një universitet që unë e gjeja vetën dhe sigurisht që shihe një perspektivë nga të studuarit në atë universitet.
Tash nga krahasimi i asaj periudhe me këtë periudhë, sigurisht që gjërat kanë ndryshuar dhe shpesh herë jo gjërat ndryshojnë për të mirë. Kam përshtypjen që sikur edhe Universiteti i Evropës Qytetore për të mbijetuar në treg, duhet të jenë shumë hapur, desh që në një farë formë ndoshta edhe të fokusohet më shumë në absorbimin e profesorëve nga rajoni ose edhe vendorëve, sepse kosti e sjelljes së profesorëve nga jashtë sigurisht është më i lartë. Po edhe cilësia në përgjithësi në arsim kam bindjen që ka rënë. Dhe kjo me shumë përgjithësi e them që ndoshta shkaktari kryesor është pikërisht momenti i dispersionit të studimeve që ndodhe. Maqedonia ose edhe universitetet tona, veçanërisht ata shtetërore, deshën të bëhen një kopje e keqe e studimeve në universitetet ndryshme të botës, sepse edhe ata e kanë provuar këtë formë, edhe Cambridge dhe universitetet tjera, të disperzimit, po disperzimi jo çdo herë sjell cilësi. E veçanërisht në arsim, këtë bësh me një kuantitet të them të studentëve, ke një numër ndoshta më të madh sepse afrohesh më afër studentëve, më afër qyteteve, po nga ana tjetër profesorët jo çdo herë shkojnë në kohë, shkojnë në rregull dhe mbajnë të njëjtin cilësi të studimeve edhe në degët e fakulteteve të hapura në qytete të ndryshme. Më shoh ditët e fundit edhe reagimet që kanë universitet studentët në fakt nga Kërçova, nga Dibra për shkak të mbylljes së disa fakulteteve që kanë qenë të hapura në këta qytete gjatë kësaj periudhe. Sepse e panë edhe menaxhmentet e universiteteve që cilësia nuk është ai që është dashur të harrihet pikërisht me dispersionet dhe reagimet e studentëve tani që të vazhdojnë aty ku edhe kanë filluar që në një farë forme është edhe logjikshme sepse ju ke thënë që do fillojnë aty, do përfundojnë aty. Por nga ana tjetër edhe ata duhet të kuptojnë që studimet nuk e kanë shijen e njëjtë të studimeve nëse bëhen në të njëjtin vend ku bëhet edhe shkolla fillore dhe shkolla e mesme dhe fakulteti, gjë të cilën fat ose më drejton fatkeqësi e kam patur unë edhe kur del në tregun e punës e sheh që diçka të mungon. Është një eksperiencë sa e pavarësia të cilën çdo student duhet ta kishte të paktën, sepse tash nuk ka edhe fas tjetër të jetës kur më së miri mund të pavarësohet një individ sepse sa ku është faza kohë e studimeve. Megjithëse domethënë tani më domethënë keni përfunduar në Universitetin e Evropës Gjuklindore, ju sërish jeni pjesë e këtij universiteti me përvojat tuaja duke i mbështetur dhe përkrahur pikërisht studentët e rinë në këtë drejtim. Çfarë domethënë mund na thoni diçka më tepër në lidhje me këtë bashkëpunimin tuaj me studentët? Të them të drejtën, vitet më të mira të jetës i kam kaluar pikërisht në këtë universitet dhe në një formë se në një tjetër jam i lidhur shpirtërisht me këtë tempull ose institucion të dijes. Aty tash siç thash përfundova me fakultetin, vazhdova më njëherë me magjistraturën, por në asnjë moment nuk kam qenë tërësisht i shkëputur nga bashkëpunimi me këtë universitet. Qoftë kur kam qenë në punën e parë, të them përmes projektit suedez, atë kohë mbaj mend që kishte një projekt tjetër në sektorin e agroekonomisë që zhvillohej në ose implementohej nga ana e këtij universiteti dhe kishim atë bashkëpunimin e ndërsjellë, domethënë projekt ku punoja së bashku me universitetin. Më pas edhe si drejtori i Odës ekonomike të Maqedonisë veri perëndimore, kemi qenë drejt për së drejti të angazhuar edhe në bashkëpunimet, edhe në tryezat e rumbullakt ose bashkëpunimet ndërinstitucionale që kemi patur, ose edhe në pjesëmarrjen direkte dhe bashkë organizator në organizimin e panajireve të punës që organizohen nga anë e Universitetit të Evropës Juklindore në maj, mos gabojmë, çdo vit. Por edhe tash më thënë nga opozita e drejtorit të zonës e lirë ekonomike në Tetov, kemi këtë bashkëpunim veçanërisht me qendrën e karierës, me shfrytëzimin kushtimisht thënë të databazës së studentëve të diplomuar në këtë universitet për t'u ofruar kompanive të huaja të cilat të operojnë në kuadër të zonës e lirë në Tetov, po njëkohësisht edhe duke qenë pjesë e grupit të studentëve të diplomuar në kuadër të fakultetit të administrimit të biznesit dhe për të ndarë ato eksperjenca me studentët aktual, po pse jo edhe për të parë fushat e një bashkëpunimi të përbashkët edhe me profesorët, por edhe me kompanitë. Do më interesonte domethënë pse pikrisht cili ishte motivi që ju detyroi që të studioni domethënë ekonominë? Kur njëtë mund të ishte edhe ndonjë drejtim tjetër? Ka mund të jetë edhe një drejtim tjetër, sigurisht. Them të drejtën, ne që vim nga viset malore, më tepër jemi të prirur nga pjesa e historisë, nga pjesa e letërsisë. Ndoshta është edhe ajo lidhshmëria shpirtërore, të them, edhe me vendin, edhe me
kulturën, të them, ose edhe forma e rritjes e atyre odave, e bashkëbisedimeve me familjarë më herët. Po, ka qenë një arsye kryesore, të them, atër. Pse ekonominë? Sepse kam menduar në atë kohë që përmes ekonomisë më letë mund të futesh në tregun e punës dhe më letë edhe mund të arrish disa objektiva në jetë dhe pse që nuk kam gabuar para të vendim, edhe pse në kushtet e tjera ndoshta do isha një gjuhëtar ose sepse profesioni jo formal të them, ose ajo që më tepër më ka fletur ndër vite në shpirt ka qenë pikërisht letërsia ose shkrimi i poezive të ndryshme. Kam edhe një material goxha të shëndosh, të them, të shkrimeve që arrin diku në një fjok dhe nuk është i publikuar, që do të thotë se një ditë nuk do të ndodhë edhe ajo. Por përmes ekonomisë, besoj që tregu në një farë forme të përcakton edhe profesionin e ardhshëm. Dhe sigurisht që edhe me çështjen e matematikës e këtyre lëndëve të cilët janë të nevojshme për të studiuar ekonominë, i kam patur punët mirë dhe të them që edhe më kanë ndihmuar mjaftueshëm për të gjendur në tregun e punës. A do e bëja të njëjtin hap ose a do e merja të njëjtin vendim nëse do mund të kthesha në kohë? Besoj që po, sepse të studuarit ekonomi jo detyrimisht të thotë që duhet të punosh në ekonomi. Sepse ajo që unë kam si edukim formal, më thënë financat, më them që ndoshta 5% ose 10% e përvojësime tash 10 vite u bënë, ose 11 vite më konkretisht, 5% nga kjo përvojë pune ka qenë direkt e lidur me financat. Më shumë ka qenë të bëje me çështjen e menaxhmentit ose edhe format të tjera të punës. Gjithsesi që ekonomia paraqet diçka të pranueshme për tregun dhe sigurisht është një mundësi më e mirë për të pranuar. Dim që keni qenë, domethënë, pjesë edhe e Odës ekonomike të Maqedonisë. Mund të thuani pak në pika të shkurtë si funksionon ky institucion Oda ekonomike e Maqedonisë? Po. Oda ekonomike e Maqedonisë veri perëndimore, mund të them që është një ndër institucionet më të shëndosha, një ndër institucionet që më tepër meriton jo vetëm respektin dhe interesin e komunitetit të biznesit, por edhe të çdo lloj institucioni, por edhe të çdo shqiptari, të themi më drejt në Maqedoni. Sepse pikërisht është institucioni ku drejt për së drejti mbrohen interesat e komunitetit të biznesit shqiptar me tekst të veçantë në Maqedoni, pa përjashtuar edhe interesat e komuniteteve të tjera të biznesit që janë të interesuara për të qenë pjesë e kësaj ode ekonomike. Si e tillë, sigurisht që ka qenë një nevoj imediate që të krijohet një institucion i cili do jetë ombre dhe bizneseve të pjesës veri përëndimore në Maqedoni. Si që dhe mund të dini, është e krijuar në vitin 2005, është e krijuar në Tetov, nërsa në vitin 2009 kanë lëvizur me zyrën qendrore për në Shkup dhe besoj që ka qenë një ndër vendimet më të menqura të menaxhmentit të asaj kohe për të lëvizur me zyrën qendrore në Shkup, sepse duam ose s'duam gjithçka që ka të bëjë me bashkëpunime institucionale, me ambasada, me qeveri, me kompani, do të në Shkup. Me zyrja në qendër të Shkupit, pikërisht në një vend ku paraqet një nyje lidhëse të them të gjitha institucioneve të mundshme, operon në të gjitha strukturat formale që ka një organizatë shëndosh, është me kuvendin qendror, ka këshillin drejtues, ka këshillin mbikëqyrës që mbikëqyr punën e zyrës qendrore dhe të këshillit. Dhe sigurisht që në kuadër të kësaj ode ekonomike janë prezente të gjitha kompanitë e interesuara për të qenë pjesë përbërëse e një familje biznesore ta quaj ashtu, ku jo vetëm pjesëmarrja them duhet të shfrytëzohet vetëm për të qenë pjesë e një ode, por mbi të gjitha paraqet një urlidhse edhe për bashkëpunimin e ndërcjellë ndërmjet vetë bizneseve anëtare të odës ekonomike të Maqedonisë veri perëndimore. Ka një numër të konsiderueshëm të anëtarëve, sigurisht nuk është ai numri i cili është si potencial që mund të antarësohet në këtë odë, po unë besoj që çdo kompani e cila regjistrohet në këtë odë, nuk besoj që vitin e ardhshëm nuk do e paguan të antarësinë, e cila është një antarësi jashtëzakonisht simbolike, më tepër se një kafe në ditë nuk kushton kosto ja ditore të për të qenë antar në këtë odë. Dhe sigurisht që për bizneset mundëson një pjesëmarrje edhe në forumet të ndryshme, në panajire të ndryshme, në konferenca, takime e kështu me radhë.
Do besoj që edhe mund të bëj një apel nga ky pozicion të si antari këshillit drejtues të Odës Ekonomike, që të gjitha bizneset detyrimisht duhet të jenë pjesë e këtyre strukturave, respektivisht e kësaj ode, sepse përfitimet shumë shpejt do mund të ndjenin pas një periudhe të caktuar çfarë antarësimi në këto ode ofron. Po, do të pak ndalem tani tek aktualiteti. Tash shpejt kishim edhe dështimin e IPA fondeve si pasojë ngjecjeve në reforma në vend. Ju si profesionistë këtij drejtimi, në fakt, si e shihni këtë dështim të këtyre, domethënë, fondeve të vendit edhe si e shihni përgjithësi ekonominë e Maqedonisë? Do ta pranojmë hapën, ndoshta për herë të parë institucionet e Bashkimit Evropian dalin me një qëndrim të prerë që Maqedonisë nuk do i shkurtojnë, po thjesht nuk do i aprovojnë mjetet e parapara për këtë periudhë. Megjithse, për të qenë të sinqertë, Maqedonia në asnjë vit nuk ka qenë në aftë të shfrytëzojë vëllimin e përgjithshëm të fondeve IPA të aprovuar qoftë 2007-2013, qoftë 2013-2016 ose 2016-2020. Dhe në këtë drejtim, për çdo vit, maksimumi që ka mund qeveria e Maqedonisë dhe Agjencioni për Mbështetjen e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, në kuadër të cilit shpërndahen fondet IPA nga komponenta E5, maksimumi ka qenë 35-40% të mjeteve. Kjo ndodhë për një arsye shumë të thjeshtë. E para është mos eksperienca për të menaxhuar me këta fonde, dhe e dyta është kushtet jashtëzakonisht të rënda të cilat duhet të plotësohen për të absorbuar këta fonde. Sigurisht që ka edhe një arsye tjetër, dhe është kapitali ose struktura organizative jo funksionale e institucioneve të cilat duhet të menaxhojnë dhe të shpërndajnë këta fonde. Në këtë drejtim, ankesa ka nga më të ndryshmet, pikërisht për shkak të kushteve të rënda që duhet të plotësohen, po këtu prapë nuk është se kushtet që duhet të plotësojnë shfrytëzuesit potencial në Maqedoni për këta fonde dallojnë shumë nga kushtet që plotësojnë shfrytëzuesit në vendet e tjera që janë pre-accession, do të thënë hapara të rusë anëtarë të BE-s. Por është fakti që Maqedonia nuk ishte në gjendje të plotësoj kushtet paraprake ose të përgatisë shfrytëzuesit potencial për shfrytëzimin e këtyre fondeve. Dhe në këtë drejtim sigurisht që janë qindra milion euro që Maqedonia do i humb për shkak të mos aftësisë për të absorbuar këto fonde dhe jo për shkak të ose fajit të Bashkimit Evropian sepse nuk dëshiron të shpërndajë këto fonde. Nuk është interesi i BE-s që të mos shpërndajë fonde, por as nuk është interesi i Maqedonisë që të shfrytëzojë sa më pak fonde. Një vend nuk vlerësohet për absorbimin e fondeve IPA, se ka qenë i suksesshëm nëse do absorboj më pak fonde për në projekte caktuara. Shfrytëzimi maksimal i këtyre fondeve do thotë që një vend është i suksesshëm. Ku është ekonomia e Maqedonisë në përgjithësi në tregun më të gjerë, themi rajonal ose botëror? Sigurisht që turbulencat e fundit, veçanërisht ata politike, kanë patur një impakt të drejtë për drejtë edhe në zhvillimin e sferës ekonomike në përgjithësi në Maqedoni. Dhe në këtë drejtim nuk ka influencuar vetëm ekonomitë vendore, sigurisht që kanë qenë të prekura edhe raportet ose bashkëpunimet kompani vendore me kompani të jashtme ose me partneret e tyre, për një arsye shumë të thjeshtë. Çdo kush që është konsumator, respektivisht blerës, bashkëpunëtor ose shitësire për materialeve për kompanitë vendore, do që të ketë një partner nga një vend i sigurt. Maqedonia në syrin e kompanive të jashtme tashmë nuk paraqet një vend të sigurt, veçanërisht për kompanitë që bashkëpunojnë me kompanitë vendore, dhe sigurisht që ka fatkeqësisht edhe një rënje në shkëmbimin tregtar me shumë vende, ka edhe humbje të kontratave ose ndërprerje të kontratave që kanë patur kompanitë vendore me kompanitë e jashtme, dhe sigurisht që pasojat nuk janë vetëm pasoja momentale ose një dy vjeçare, këta janë pasoja që do barten në një periudhë më afatgjate, sepse për të qenë të sinqert, pavarësisht që kishim 2-3 herë në shkrimin e të njëjtës marrëveshje të përgjinës për një zgjidhje eventuale, nuk jam shumë i sigurt që kjo zgjidhje do përfundojë me zgjedhjet e 11 dhjetorit, në qoftë se do mbahen, kuptohet. Po, do të ja pak tani të ndalem në një këndvështrim tjetër. Këto ditë janë shpallur kompanitë më të suksesshme, 200 kompanitë më të suksesshme, ku në 10 vendet e para 7 ishin me kapital të huaj dhe 3 me kapital vendor. Më intereson fakti ku është niveli i kompanive shqiptare në këto përzgjedhje.
Tash duhet të qemi pak më realist. Kapitali tek kompani shqiptare në përgjithësi është një kapital i cili është i ndërtuar me vetë djersën e këtyre supermarketeve të cilët menaxhojnë këta kompani. Shumë pak, për të mos thënë asnjë kompani në pronësi të afarizëve shqiptar nuk është kompani e trashëguar nga sistemi e privatizuar dhe që më pas të mund të vazhdohet rruga e ose veprimtaria të njëjtës kompanie. Në këtë drejtim, po të marrësh një afat kohor krahasues dhe ditët e fundit, do shohësh që para në këtë 5 vjeçarin, do them, të fundit kemi një lëvizje ose një zhvillim shumë të suksesshëm të kompanive shqiptare. Mund të shohësh në atë listë 4 ose 5 kompani ndoshta janë. Para 5 viteve ose para 10 viteve s'ka qenë asnjë. Dhe niveli ku ka arritur supermarketësia shqiptare në Maqedoni, krahasuar me një 10 vjeçar të mëhershëm, është një nivel dukshëm në zhvillim, është një nivel i cili ka arritur të kap ose të prek tregjet më të gjera, tashmë supermarketësia shqiptare, veçanërisht kompanitë që kanë një qarkullim të konsiderueshëm, nuk është e shtrirë me pjesën e veprimtarisë vetëm në tregun e Maqedonisë ose vetëm në tregun rajonal, ke kompanitë të cilat janë konkurente shumë të shëndosha edhe në tregun evropian, po edhe më gjerë. Dhe sigurisht që supermarketësia në përgjithësi, edhe për vetë faktin që edhe afarisët shqiptar kanë kuptuar që të qenit pronar dhe të qenit drejtor në një kompani nuk duhet ngatruar. Kjo ka qenë një prej gabimeve thelbësore që është bërë, që vazhdon të bëhet edhe tani, sepse ajo që dikush ka mjetet financiare nuk do të thotë që është i aftë të menaxhojë edhe me strukturën e një kompanie, veçanërisht kompanive të cilat janë në zhvillim, të kompanive të cilat targetojnë tregjet e reja. Dhe sigurisht që ka një lëvizje shumë të shëndoshë këtë drejtim, mund të shihni edhe bashkëpunimet e ndryshme të cilat ndodhin ndërmjet kompanive shqiptare në Maqedoni, me institucionet edukative arsimore, me universitetet, me qendrat e biznesit që operojnë në kuadrë të universiteteve, përmes realizimit të trajnimeve nga më të ndryshmet për vetë të punësuarit, sepse kanë kuptuar që kapitali thelbësor i një kompanie nuk janë mjetet financiare. Janë të punësuarit në atë kompani, të cilat kontribuojnë drejt procedit më pas edhe në zhvillimin e vetë kompanisë. Po, do të thonë, keni përshtypjen që kriza ekonomike nuk ka ndikuar edhe aq në kompanitë shqiptare, ashtu? Kriza ekonomike ka ndikuar në të gjitha kompanitë. Po, ky rangim në top 200 kompanitë sigurisht që paraqet një rangim të gjitha kompanive në Maqedoni. Dhe nëse ka ndikuar te kompanitë shqiptare, ka ndikuar edhe te kompanitë jo shqiptare në Maqedoni. Ndikimi ka qenë i përgjithshëm dhe do vazhdoj. Dhe janë ato pasojat, po kriteriumet në bazë të cilit bëhet rangimi në atë top 200 kompani, sigurisht që është një kriterium i cili vlen për të gjithë. Dhe edhe përkundër faktit që kemi të bëjmë me një krizë e cila është shtrirë edhe në rajonin më të gjerë, jo vetëm në Maqedoni për shkak të krizës, është një krizë e cila kompanitë shqiptare i ka zënë në një pozitë të themi sfiduese, po duhet ta pranojmë edhe një gjë. Kompanitë shqiptare çdo herë kanë qenë në krizë sepse është dashur të ballafaqohen me shumë pengesa, me shumë sfida nga më të ndryshmet. Dhe sigurisht që kjo paraqet vetëm një prej pengesave të shumta me të cilat ballafaqohen në përditshmërinë e tyre. Po, do të doja pak të ndalem tani në një këndvështrim tjetër. Rruga Tetov Prizren, që u përfol si shumë, domethënë ku kanë arritur punimet në këtë drejtim? Rruga Tetov Prizren kanë përshtypjen që më shpesh përdoret vetëm për çështjet e marketingjeve politike dhe sigurisht që do përdoret edhe para këtyre zgjedhjeve, sepse të tillat janë kushtet ose mentaliteti në Maqedoni. Po duhet të pranojmë që vënia në funksion e këtij projekti madhor është një them një sfidë midis gjitha, po sigurisht që rezultatet nga hapja e kësaj rruge do ishin të jashtëzakonshme për një arsye shumë të thjeshtë. Do kishim mbi 60 kilometra shkurtim të rrugës në qovë se do lidhesh të Tetova me Prizren. Ke vetëm temë prej rrugës që përdoret për në kodrën e djelit, dhe hyrja ku më ndohet hapet tuneli, për 10 kilometra dhe jesh në arën e Kosovës prej Tetova. Gjë që tash duhet të shkohet mbi 100 kilometra në rrugët e tjera përmes të Blatës ose përmes Jagjincës. Nga në tjetër do kishe një lidhje të drejt për drejt edhe me rrugën e kombit në Prizren, nuk do kishe nevojë që të bësh transportin e maldrave nga pjesa e strugës, që do të thotë që nuk duhet të zhvilluar edhe ai korridor 8 që është në ndërtim, por që ka filluar nga ana e mbrapsme të ndërtohet dhe jo të vazhdohet rruga domethënë Tetov Gostivar Kërçov.
nga jo që kam si informacione dhe që është prezente si informate plasuar në mediume, është që akoma janë në fazën e studimit të fizibilitetit. Ka edhe disa inxhinierë të cilët kanë bërë vlerësime të pavarura dhe kanë dalë edhe me projekte ose me qëndrime konkrete se sa është investimi, cilat janë vlera dhe si duhet të implementohet ky projekt. Gjithsesi që interesi i politikës shqiptare në përgjithësi dhe jo vetëm në Maqedoni, por edhe nga ana e Kosovës, duhet të jetë në jetësimin e këtij projekti madhor. Sigurisht që shkurtimi i rrugëve nuk kupton vetëm qasjen më të drejtë për drejtë ose lehtësira në transportin e njerëzve, do nuk kupton të transportin më të lehtë edhe të prodhimeve, të mallrave dhe të shërbimeve, dhe mbi gjitha do ishte edhe një mundësi e mirë e lidhjes edhe me tregjet evropiane. Sa më afër tregut që i aq më afër mundësisë për një zhvillim ekonomik më të qëndrueshëm edhe për gjithë rajonin. Po, kur përmendëm më herët çështjen e veprimtarisë tuaj, biseduam për përvojat tuaja brenda vendit. Harruam theksojmë fakt cilët janë përvojat tuaja në drejtimin tuaj, domethënë jashtë Maqedonisë. Jashtë Maqedonisë mund të them që kam ndonjë përvojë të jashtëzakonshme e cila është për të prezantuar, përveç pjesëmarrjes në disa konferenca, veçanërisht në punën e parë që kam qenë atëherë, kam patur mundësinë të jem pjesëmarrës në kuadër të European Economic and Social Committee, Komiteti Evropian për çështje ekonomike dhe sociale në Bruxelles, ku diskutoheshin tema nga më të ndryshmet, veçanërisht në atë kohë nga sfera e agroekonomisë, sepse isha në atë sektor dhe në fushë veprimin e punës së përditshme. Më pas kam patur mundësi që të realizoj edhe një vizitë studimore në Angli, veçanërisht në Liverpool, ku çdo vit nga 15 qershori deri në 15 korik organizohet festivali ndërkombëtar i bizneseve dhe ku marrin pjesë përfaqësues të bizneseve nga vende të ndryshme të botës. Sigurisht është një mundësi e jashtëzakonshme për njohje, për ura lidhse dhe pse jo edhe për zgjerim të fushë veprimit të bizneseve. Dhe besoj që edhe kompanitë vendore duhet të shfrytëzojnë këta pjesëmarrje veçanërisht në forumet e këtylla. Më pas kam qenë edhe inkuadruar edhe në një shkollë për ndërmarrësi, shkollë e cila është realizuar përmes po projektit suedez në Suedi, Leksand Folkskola, kështu është emri i shkollës për ndërmarrësi, nga ku edhe jemi certifikuar, domethënë për realizimin e ose kompletimin e atij cikli trajnues më tepër ta quaj. Kam patur mundësinë të udhëtoj edhe në disa vende të ndryshme, gjithëherë të lidhura me punën dhe të lidhura me ekonominë. Kjo paraqet sigurisht një sfidë, por mbi të gjitha edhe një mundësi për të njohur me një filozofi tjetër të bërit të biznesit, dhe shpesh biznes bërja nuk është diçka e cila bëhet vetëm në takimet formale. Nga këta vizita kam arritur të kuptoj që shpeshherë punët më të mëdha bëhen në takimet jo formale. Nuk bëhen nëpër zyrat e punës, por bëhen pikërisht në këto takime dhe shpeshherë edhe duke ngrënë një darkë. Po, mbi gjitha besoj që domethënë të rinjët dhe studentët e drejtimit të ekonomisë kanë marr këtë përvojën tuaj si një motiv për të vazhduar këtë drejtim, por cila do të ishte porosia ose këshilla në një farë forme e juaj në drejtim të këtyre të rinjëve apo këtyre studentëve që theksuam dhe më herët, që dëshirojnë të hudhen në ujrat e ekonomisë? Ekonomia duhet të parë mbi gjitha si një është shkencë, por është edhe art në vetë. Tash varet edhe si e tillë ekonomia ka shumë nëndarje ose ke menaxhmentin, ke financën, ke marketingun, ke social ekonomike, kontabilitetin e gjëra të tjera. Gjithsesi, në radhë të parë duhet të studioj atë që i flen në zemër. Dhe sigurisht që sfidat e studentëve të sotit dhe atyre të ardhshëm janë ndoshta edhe më të mëdhaja, sepse shpeshherë dëshira, vullneti me mundësinë dhe më çfarë kërkohet në treg mund të bien ndesh. Po, zgjedhja e profesionit në jetë është diçka thelbësore, që çdo herë, siç thashë edhe më herët, do të thotë që nëse keni kryer një fakultet, detyrimisht do punoni në ta. Jeta të imponon sfida të ndryshme, po thjesht ti duhet të jesh ai paraprirësi që të studiosh atë që mendon që mund ta kryesh. Nëse ti secili do zgjedh të përfundoj diçka që është i sigurt në vetvete dhe që pas 4 viteve do jetë në gjendje të shfaq kualitetin e vet, unë jam i bindur që çdo kush do mund të gjej veten në tregun e punës. Tash duhet ta kuptojmë edhe një gjë tjetër që Maqedonia është ndoshta një treg i vogël dhe sigurisht që shpeshherë shoh edhe një pesimizëm te studentët që thonë që okay, unë do e kryej fakultetin, po
prapë kam patjetër që të lidhem me dikon, ose të shkoj pas dikujt, ose të lidhem në një parti që të gjej një vend pune. Kanë të drejtë, po do të thotë që vlen për gjithë. Mund të them shumë drejt për drejtë se për rastin tim, do të thënë jo, çdo herë detyrimisht duhet të lidhesh pas dikujt ose të kërkosh lëmosh për atë që ke meritë. Përderisa askush të ka ndihmuar të kryesh studimet, nuk ka as pse të shkosh dikujt të kërkosh atë që të takon. Është kualiteti jot, është bindja jot edhe mbi gjitha besimi në aftësitë personale se mund t'i bësh ballë dikujt. Mund t'i bësh ballë asaj që të jepet si përgjegjësi. Dhe në qoftë se gjithsecili, siç thash, do zgjedh atë që i flen në zemër, shko krye me sukses se patjetër të gjesh veten. Zotëri, faleminderit shumë që ndatë nga koha juaj për të qenë pjesë e misionit të pasmëngjesit. Faleminderit që na nderuat me prezencën. Dhe faleminderit që i shpalosët me ne të gjitha këto përvoja tuaja, domethënë njerëzore dhe profesionale. Faleminderit që për ftesën, ish kënaqësi të jem në misionin tuaj. Faleminderit. Pra të nderuar, ishte kjo rubrika me të ftuarin, në vazhdon e të ftuarve, në vazhdon e personaliteteve, kishim drejtorin e zonës e selir ekonomike, në fakt Arben Halili. Do të vazhdojmë më tutje të ndjekim blokun publicitar dhe kthehemi në studio me rubrika tjera vjuese. Vazhdojmë dhe më tutje të qëndroni me na.